Zoti Gjekmarka e pranon në analizën e vetë, që kjo është një vendim totalisht personal, një vendim i imponuar. Por pyetja është, duke referuar dhe fjalëve që keni bërë shkruar dikur, zoti Gjekmarka në 2018, kur thoni që triumfi banalitetit është sot falsiteti i saj, si ndodhish një hapi që e kthen demokracinë e brendshme, si dhe votën e lirë mbeten i vetmi shtek për të dhënë vendit një opozitë dinjitoze dhe alternativ pushteti. Po marr spundë te kjo që ju keni thënë, për të kërkuar atë që besoj dhe ju do të pajtoheshit. A do të kishte patur, le të themi, do të kishte ushtruar presion ambasadë amerikane nëse Partia Demokratike vendimin një vendim të rëndësishëm, ndoshta vendimi më historik që ka marrë ndonjëherë për përjashtimin e Zotit Berisha, ta kishte shtruar për diskutim dhe po doni dhe për votim tek strukturat e saj. Mendoni që kjo do të ishte rruga më e mirë dhe e duhur për të ta mbaroj zotin Gjekmarka? Si? Jem kredi ndershëm me ju, me teleshikusit po, ja ta mbaroj pyetjen dhe pastaj është e juaja, që ta argumentoj deri në fund. Pra çfarë dua që të evokoj dhe që sigurisht ta marrë si informacion nga ju. Pra, ne po flasim për një krizë identiteti shumë të fortë të Partisë Demokratike. Madje u duket situar zotin Gjekmarka, po në 2018 zoti Gjekmarka ka kërkuar rithemelimin e Partisë Demokratike, pasi nga humbje në humbje nuk shkonte më. Dhe njeriu që duhet ta bënte këtë është zoti Sali Berisha, shkruan zoti Gjekmarkaj. Dhe kur le themi kur e kemi këtë lloj qendrimi që edhe un pajtohem me këtë, pra sigurisht në momentin që një njeri që është kaq i rëndësishëm për Partinë Demokratike të përjashtohet pa fakte ose pakte fakte ne nuk kemi parë, dhe zoti Gjekmarkaj thotë që nuk kam njohur fakte nga zoti Basha, atëherë kjo tregon që këtu nuk kemi një vendimarrje për hir të interesit të Partisë Demokratike për cilën do të pajtoheshim gjithë, por që kemi një vendimarrje personale për hir të problemeve që zoti Basha mund të ketë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Prandaj un them që zoti Gjekmarka sot si pjesë e grupit parlamentar, pra si njëri me armë në dorë, po themi, a nuk do të ishte më mirë që të kërkoje, le të themi, presion, të bëjë presion që edhe pse në vonë sërisht ky vendim i zotit Basha që është ngrirje për momentin, pra nuk ka një përshtim, të rishikohej dhe t'i nështrohej asaj që është logjika funksionale e partisë, vota e lirë dhe vullneti i antarëve të saj. Po zoti Gjekmarkaj? Po e kujtoj mjaft mirë artikullin që citon Bledi. Është Bledi, po. Se thjesht shkoj për jo se nuk e di emrin, dhe kam mik. Është një artikull që e mbaj mend shumë mirë dhe e kam shkruar me bindje të plotë. Dhe unë jo vetëm atëherë, por edhe në Korrik tani kam bërë një, kam paraqitur një platformë ku kam kërkuar rithemelim Partisë Demokratike dhe hapjet Partisë Demokratike. Sepse e mendoj që të vetëm në rrugë që e të bëhet e madhe, të bëhet fituese, të bëhet konkurruese, ku të konkurrojnë ide, ku të vinë flukse, ku të vinë njerëz. Mirë po, ju bë kongresi Partisë Demokratike dhe paka shumë të platformë mbrojtje dhe miku e kolegu Mark Marku i cili pasaj u largua dhe unë kam mbështetur në këtë qëndrim. Dhe në këtë kontekst kam mbetur minoritar në Partitë Demokratike, në vetë vete. Dhe, por unë nuk kam qëllim të jem majoritar, me mjafton të jem minoritar për të themi det dhe binje dhe mija, ashtu si që kam o si që mendoj. Por tani problemi e një tjetër, është një presion i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, janë tre faktorë, SBA, ambasada në këtë rast, faktori Berisha dhe faktori Basha. Shtetet e Bashkuara të Amerikës bën presion që faktori Berisha të dalë nga skena. Me drejta, pa drejtë, kjo është një çështje tjetër. Megjithatë, ju ndërpres faktu? Të lutem, dhe presioni është shumë i fortë. Edhe këtë vendim do ta marrë zoti Basha, i cili e ka marrë vetëm si përgjësi. Dhe tha në mbledhjen e grupit parlamentar që unë marr përsipër të gjitha konsekuencat e këtij veprimi që po bëj, veprimi me shtirje të stilit. Unë besoj që në qofë se do të hynte në një votim në Parti Demokratike, gjithë Partia Demokratike do të voton dhe pro Sali Berishës. Edhe Lulzim Basha mbas e vetë.